Procesi i cili po i merë Kosovës më shumë se 10 vjetë përpjekje për ta realizuar, mendohet të finalizohet në vitin 2018. Të paktën kështu po mendojnë kryeministri dhe zëvendësit e tij. Kryeministri Haradinaj ka thënë se Kosova do ta ketë ushtrinë e saj në mars. Një gjë të tillë po shprehet i sigurt edhe zëvendës kryeministri i parë, një herët ministri i punëve të jashtme Bezhet Pacolli. Sidoqoftë e konsideroj se viti 2018 do të jetë një vit kyç për Kosovën, ku do të implementohen shumë pikat programit qeverisës, por edhe disa pika kyqe, si që është ushtria e Kosovës. Por skeptik për këtë gjë janë njësë të sigurisë në vend. Si pas tyre problematika me listën sërbe, nuk mund të te i kaluat as letë. Unë nuk shë me as shpeci të madhe që të bë transformimi i forcës së sigurisë Kosovës në forcat armatosur atë Kosovës, për shkak se janë një sër procedurash që do duhet të zbatoheshin që të vinë deri te transformimi i FSK-s në forcat armatosura të Kosovës. E kemi një problem që për momentin duket i pakalueshëm, kur dihet se transformimi i FSK-s në forcat armatosura të Kosovës duhet të bëhet përmes ndryshimeve kushtetuese. E nëse qeveria Kosovës ka arrit që të bindë nacionalitetin sërb apo komunitetin sërb që ta votojmë ndryshimet kushtetuese, atëherë uroj që të jetë kështu. Presidenti Thaçi më herët pati ndërmarr iniciativën që me një listë të veçantë të shëndrojë FSK në ushtri, por që nuk gjeti përkrahjen e spektrit politik pas të ndërkombëtarëve për ta realizuar një gjë të tillë.